presidenti amerikan Barack Obama i ka zvogluar dënimin analistit ushtarak Chelsea Manning, i cili ndodhet në burg në akuzën për rrjedhje të dokumenteve sekrete të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe në faqes së internetit WikiLeaks. Shtëpia Bard ka njoftuar mbrëmë se Manning, pas reduktimit të dënimit, do të lirohet më 17 maj të këtij viti, ndërkohë që lirimi i tij ishte parashikuar jo përpara vitit 2025. Manning, një ushtar i burgosur transgjinor, dikur i njohur me emrin Bradley Manning, ishte dënuar në gusht të vitit 2013 lidhur me akuzat për spionim dhe vepra të tjera, pasi kishte pranuar se dokumentet sekrete ja kishte dhënë WikiLeaksit. Ky reduktimi i dënimit të Manning u bë në kuadër të vendimeve të shefit të shtëpisë së bardh, ku Obama ka amnistuar 64 vet dhe 209 personave të tjerë u ka zvogluar dënimin. Edhe shefi WikiLeaks Julian Assange kishte kërkuar nga administrata Obama që t'i reduktohej dënimi Chelsea Manning.